I pandehur i shpendameti, shpollet fajtor, me dashje, ka paraqitur deklaratat e pasakta të pasurisë. Të pandehurin shpendameti e gjykon, me dënim me burgim në kozgjatje prej 2 vitesh. Në çështjen penale ndaj të pandehurit shpendameti nga Prishtina, i akuzuar për shkak të veprës penale mos raportim ose raportim i rrem i pasurisë, trupi gjykues, një zëri, në emër të popullit, merr këtë aktgjykim. I pandehuri shpendameti me shënimet personale si në shkresat e lëndës, shpallet fajtor, për shkak se në periudhën kohore nga viti 2018 e në vazhdimsi deri në vitin 2022, në Prishtinë, në cilësinë e kryetarit të komunës së Prishtinës, respektivisht si person zyrtar, i cili në bazë të ligjit për deklarimin, origjinën dhe kontrollin e pasurisë dhe të dhuratave, ka qenë i obliguar të bëjë deklarimin e saktë, të plot dhe në kohë të pasurisë, të ardhrave, dhuratave, dobive pasurore dhe detyrime financiare, me rastin e paraqitjes së deklaratave vjetore pranë Agjencisë për Parandalimin e Korrupsionit, me dashje, ka paraqitur deklaratat e pasakta të pasurisë, duke mos deklaruar të ardhurat reale, respektivisht duke mos deklaruar deponimet në para të gatshme apo kesh të realizuara personalisht gjatë viteve përkatëse, në vlerë të përgjithshme të këtyre deponimeve prej 118.200 euro, si dhe duke mos deklaruar mjetet financiare në shumë prej 54.400 euro të pranuar nga llogaritë personale të nënës së tij, ku shuma e përgjithshme e mjeteve të padeklaruara arrin vlerën prej 172.600 euro. Me këtë, i pandehur në vazhdimsi ka kryer veprën penale mos raportim ose raportim i rrem i pasurisë. Të pandehurin shpendameti e gjykon me dënim me burgim në kozgjatje prej 2 vitesh, i cili dënim do të ekzekutohet pas plotësisë së këtij aktgjykimi. Dënim me gjobë në lartësi prej 5.000 euro, të cilën gjobë është detyruar ta paguajë në afat prej 3 muajsh nga dita e plotësisë së këtij aktgjykimi. E në rast se i pandehur nuk dëshiron apo nuk mund ta paguajë dënimin me gjobë, gjykata mund ta zaventojë dënimin me gjobë me dënim me burgim, ku një ditë burgim do të llogaritet me 20 euro gjobë, ndërsa kjo gjykatë ka vendosur që të refuzojë propozimin e prokurorisë për konfiskimin e shumës së mjeteve të padeklaruara. Në arsyetim sa i përket vendimit të kësaj gjykate për refuzimin e propozimit të prokurorisë për konfiskimin e mjeteve, pasi që në këtë rast prokuroria nuk ka paraqitur ndonjë pasuri të sekuestruar, ndaluar apo ngrirë, dhe se nuk ka përcaktuar ndonjë pasuri specifike e cila do të mund të konfiskohej si barazvlerë e pasurisë së padeklaruar.